Askush përveç vetë djalit, nënës së tij e meje, nuk ishte tagur ligjor për atë vendim, dhe asë një mënyrë tjetër përveç se për të marrë vendimin në ekstremë s'kishte për të fituar betejën me atë smundje që refuzon të vdes, pa vdekur më parë kurmin e ngrohtë ku ka hyrë, sepse është shëmbëllëtyra e gjallë e vdekjes. Ka zgjedhur ta prezantoj kështu kurbanin e tij, Edi Rama. Duke veshur petkun e profesionit të parë të aktores, deputetja Luiza Gjuvani zgjodhi t'i lexojë të ftuarve të kreut të opozitës në promovimin e librit të tij, pikërisht një nga momentet më të dhimbshme të jetës personale, atë të betejës me sëmundjen e të birit, Gregorit. E në fakt, familjes ja kushtoi dhe vetë Rama botimin e këtij libri, rrëfimet që ka bërë në brenda 424 faqeve, të cilat sipas tij nisën si një sprov. Gjatë gjithë shkruarit kam pasur përball një karrige ku rrinte ulur lexuesi. Por s'kam shkruar kujtime duke qëndruar në vend. Kam ecur para duke kujtuar. Si për të shlyer një bërç. Në radhë parë ndaj nënës, fëmijëve dhe gruas time, që e marrin çdo ditë në lëkurën e tyre koston e të qëndruarit tim brenda vërbullës fort ku ndodhem që kur kam hyrë në politikë. Duke uruar që tek lexuesi librit të mos vijë i mërzitshëm, Rama madje ka përdorur edhe batutën si për të përligjur sinqeritetin e rrëfimit të tij tek kurbani. Më gjanë kur kam dalë publikisht lakuriq. E dini dhe ju që se kam për herë parë, po çdo lakurisi ka një dobësi të vetëm që të bën jesh i kërcënuar. E nëse ka një gjë që më trëmb më shumë tani, që çka kam shkruar e keni ju në dorë, nuk është i ky libër edhe mund të mos ju pëlqejë. Kjo do ishte gjysma e keqes. Në promovimin e librit i cili nisi me filmin e shkurtër të Anë Risales, Dami i Kolori, nuk munguan as diplomatët më të lartë në Tiranë, deputetët e opozitës, gazetarë dhe publicistë. Madje i pranishëm ishte edhe Ben Blushi, i cili i ktheu vizitën kreut të Selis Roz, disa ditë pas promovimit të librit të tij, Shqipëria. Edi Rama do të jetë pas ditën e të njëjtës në panairin e librit për të dhënë autografe në stendën e shtëpisë botuese.